Domethonë, po thu që shoqja ta ka marrë të dashurin? Të dashurin. E ku qysh e more vesh ti që ajo ta marrë? Shtatzane, masi më kanë duk krejt mashkujt njëjtë. Masi ti hup ndjenat, kur të hup ndjenat, mos të intereson kërkush. Pse se të subone me, me personin që e ki dash, e martu me? Dash më kërkan ish. Qatë person e ki dash mo, pse ki hek dorë krejt? Kom hek, o shka ju më martu, pse më përzi tash? Ku e more vesh që ajo martu? Mora vesh se unë e mora ato diku një grant me veti si shoqe, atë që më vesh pak lidhje, mos shkoj pak ma një. E ty, a ki pas rast najherë që të ka tradhtu najkush? Mu më ka tradhtu kur jom konë e re. E, dije se ti e ki cek që je e pashfrytëzume, po normalisht si krejt vajzat edhe... Jo, më edhe unë e kom dash dikush, po, edhe më ka normalisht. shumë normale. A e ki dash najkon, ose që... Jom konë e re, masi më kanë duk të gjithë mashkujt njëjtë, masi ka pa ishte nana smut, e re isha, mm -hmm. po duke me punu plisa me la, bartë e më shkollu. Vetë krejt. Ishte së konë jetë, unë të shanë gjako me shku që la me marrë. E më ju kazu jetën teme, po i kom genjes, se që ka dorë, se kom që shumë bukura. E pse se, pse se të subone me, me personin që e ki dash? A, jo, kesh e re, zita, tash mi pas që të men, e vjetë aty, jo, qa kisha ditë. E me. Po, qa kisha ditë. Krejt në bazë vjetë dhe po mësoshe e kish njeri përvoj. Kur më thuj që di, po s'po duke me thonë, të jeta po ndishe, po mësojshe edhe po nishe. A je ku najherë e dashurume ose e fejume Jo, ose e martume? Kom dash më kërkan ish. Qatë person e ki dash mo, pse ki hek dorë krejt? Kom hek, o shka ju më martu, pse më përzi tash? Ka fëmi, o kryja e për, ju përzina. E qysh u martu, ai ku e more vesh që ajo martu? Po, mora vesh se unë e mora ato diku një grant me veti si shoqe, atë që më vesh pak lidhje, mos shkoj pak ma një. Po, aty po qasë soji. Domethonë, po thu që shoqja ta ka marrë të dashurin? Të dashurin. E ku qysh e more vesh ti që ajo ta marrë? Me shtatzane, s'ka qarë pa marrë. Shoqja jote me shtatzane me dashurin? Jeni atë punë ka shkua, ajo punë është që 50 vjetë gata ka të vrejtë fiu. Që 50 vjetë, po. Kur gjë s'është? E kur e kuptove sa u zhgënjeve? Po, në shkruna ashtu, që dhe kur të lind njeri, s'ka që më thëtë mua sogja, as popi, as prifti. Domethonë gjithçka është e shkrume. Që kush e ka kodin këtu që e ki shkrune, çka ki me përjetu këtë jetë. Po. Kjo jetë, është, sa është e mirë, ashtë është edhe jetë. Veç po du me ta bo edhe një pyetje, a të ka shkrujt, paktën me të kërku falje? As më ka interesu, no. Domethonë hiç s'ki pas kontakt mo me ta? Po ta? njeri vdes, unë e du, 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 veç kur të më vjen puna, s'të në gjakush jetë. S'të në gjakush. Ta si tip jam. Jam e dashne, jam pozitive, të nxo. Edhe hajna të nxo, për që ata kom për shkollë, a që i di njerëz, në thyri gja. Tash ndoj me thonë, njerëz kanë bo pare, po më që me pare, u shkaj me atë. Së më vi më parja. Unë e kom pas jetën, jetë me sa të. Kur kom pas në kërë, s'kam pas tjera. Mhm. E më njofin në Mitrovicë. Tana t'i kom shfrytzu, tana t'i kom mri, Jam me unë familje, se s'kam edhe mujtë, me që me bo mirë për kësë Kosovë. Se kemi vujtë. Normalisht. Ki janë vujtë nana tona, nana tanë s'ka ndonë për kafe. Pse më maj men nanën tem kur ka qenë ferexhe. Po. E di, e pse u... Madh kur i kanë hekë ferexhet, 1945 në Gjakova. Di, e pse u dorëzove, pse nuk deshte mu për me, me gjetë një dikon, një krah tonin, me çu jetën me ta. Ajo ishte një farë mërzie, vujsha, ku ta di une, edhe dhash fjalën, familjes veç unë, kur për jetë, e zë më së të cili ta. E dyta, masi më kanë duk krejt mashkujt njëjtë. Masi ti hup ndjenat, kur të hup ndjenat, mos të intereson kërkush. Domethonë s'i beson mo kërkujt. Unë më i vesh me pas shok, se s'jam, pas që më intereson dhe E nëse që tash del dikush edhe mundohet ty me të bo ma të lumturën në botë, çfarë mendimi ki ti për ta? Vallaj, të në zor është shqiptarët, i gjetë. S'janë shqiptarë më që që kom pre, ora luta o për e shkrejt. E mira i ka që pesh. Zë në është në fatin bje, nuk di. E çfarë mendimi ki për shembull veç me u lidh me një person, veç me kon lidhje, jo me u martu ose me u feju, veç me kon lidhje. Zor është se unë jam një tip krejt tjetër. Po thu që zor është me ta kuptu tipin ty? Jo, se mashkulli nuk ka femrën, nuk ka qef femra me qenë shumë e naltë, mm -hmm. ma tepër. Që thë, ka me qenë, ka qef ma net me qenë. Edhe femrat piqen ma shpejt se mashkujt, mashkujt shumë vonë piqen. A mendon që edhe femna e, mundet për me u rrëzu ose me u plak e, para mashkullit? Ki, po, në në femrat të plaken ma shpejt, po varet gene që i ki në familje. Domethonë, po, shkon, po thu që shkon kjo me gene? Gene dhe çdo smundje është me gene, ose ki pas tezën, ose axhën, ose dajën, ose nana, ose baba. Po. Me gene shkon kjo. Dijena të falenderoj. Se kom përjetu, për moshë teme, e jetime, femën vetë, vetë mashkull. Po s'jom dorëzu, as e kom ndërmend me dorëzu, dhe ça m'kanë bo pa i hongër, s'e kom njet një ditë. Krejt ki me u kthy? Krejt kanë me dek që ata dhe krejt pi punës kanë me dalë. A mendon që s'ka me dek kërkush pa ta marrë hallallin ty? Jo, tash, unë i kom thonë dave, që në gjamë, që ai që s'vjen xhenaze pa ta që vizën se do. Pa i marrë plot në të viza që s'vinë, ata që më njofin. Uh -huh. Vizën kak, tash kur ja thjenë atë dynja. Dija, ki provu me, me u martu pasi e, u hi në lidhje shoqja jote me do, pa ish dashur? Pa jo me gjitha, njoni ma lavdun shumë, dhe me thonë, tha kom punu, kom punu rajti. Rajti njeri mm -hmm. plak bre. Nëse 5 vjet më i vjetër se une, unë e lësha mi bo letra me shku në Norvegji. Edhe i thash si njeri, jam për me dalë jashtë, se atje muj me punu me... A dishte me marrë veç për letra, apo pse... Jo, jo, me shku atje, me bo letra, edhe afërsia bën vetën. Normalisht. E bona edhe kunorën. A e bona edhe Po, pasha zo e bona, të me u që njeri, tha kom punu. Kur erdh vakti, viza s'më dul. Shkova atje, thash, pse mërë, në për Amerike kam, Tha s'ka pas drejt se ky social. Kur i thash, tha jo more, tha, unë kom punu, ka punu në zezë, ose në social, uh -huh. si shqiptar që dhejnë. Edhe të na qaj the? Ko gjëm te marrë, thash në gjithë, tha jo, në s'më, në në s'vi atje, kemi pas probleme katun, katunin tem, thash, valla krejt pushka po top me duhet. Kur të që më tren mu, kur ja qita qatë një farë dokumenti, thash që që ajo ma e diti, Tash u të lidhe, o të, a jam boni të fort, më së më vinë alltia, se s'di me gjujt me allti. A ma mirë kanë qenë punë me kanun në kohën e kalume, apo tash? Ja, sa të s'ko. Po ndreqet kjo, a do na ndosi kemi kresenet, po fal. Si fëmijën e vogël kur i ki, kjo që ka të vjet, kjo 20 vjet ta ka prish Kosovën, ta ka shkatru. Po. Kanë vjedh, ku janë fabrikat? Tana zezat i kanë bo. Veç e privat ke, dhe na veç kush i një në përshpia të ai kish vëzh kish thotë qeta qeta. Po. Më fal. S'po thom krejt. 20 vjet ky fëmija 4 vjeç po kështu më ja përmisu senet. E, apo më tregon cili kish qenë mashkulli ideal për ty? Që tash nëse mundesh me. Nuk di, ndoshta më bos që se se më kanë gjohë njerëz, rrjeti social, po më gjojnë po të njerëz. Po, po, po rrjeti social më ka bo si një familje, Me tregu kush jam, se më ka, të nanë na kanë shtu. A ka ndiku për mirë te ti? Për mu po për të mirë. Se kush s'e dishim këtu, kush jam në të kjo, që kom kapacitet, kam kry një shkollë. Pasi e dalë ti... Edhe kom thonë, kam shkollë, edhe që kom kry, edhe s'kom kry. E kështu, a dhe pse? E pse e kim shef? E shko, s'kom dash të qysh si, për me ka zonë që mene madhe. Unë s'jam mene madhe. Unë shkollë e kom kry për veti. Normalisht. A dini jo që mu rrokë se më ka dhonë në post me fakultet bre. Ata me diploma blere. Unë me shkollë të mesme ku marrë rrogë. Me shkollë të mesme. Edhe ku më 10 vjet përvojë punës pa fajin tem. Po shumë vjetor kom qenë atë kohë, jam shty dhe me gjyq, a demokraci kom pas. Me shpresë që po fitoj se unë isha dalë jashtë. E ja, ndoshta kisha zgjidhë dhe problemin e martesës, po. Besa kisha kriju familjen edhe jetën më të mirë. Normalisht. E, a mundesh me tregu cilat janë tipo... Kur hajli mos ja pofshin. Edhe s'kam ja pa hajli se jo, njëri që lu me ti, ma mani me që pëthëm. Kur ai ven, ajo familje s'ka me bolu. Unë ju këthash dhe një ditë, jetime me lidhatu, edhe plakin me këqyrë, se fëmi, e, plaku, njëri plaket, votë edhe si fëmija. Qashtu? Jo, s'po një, jo, jo, s'ban, se plak e plak. Mos i një mund një maj. Qashtu? Të gjithë kja me shku në qatë rrugë. Të gjithë në tokë, i na orë cullak, cullak, kja me shku. Normalisht. Po çka po lën këtë, këtë dynja. Kjo është jetë mashtruse, të i mësafir. Gjashtë ditë i dhem, një ditë se vaj ki. Qa më të ka, po thonë krejt me stresa imi, krejt me Po vjen jeta shpejtësi, teknologjia sa ma shumë na dush me vërpu. Nëse të kisha një ofertë që tash me letrat jashtë, ta ishe martu? Më më pëlqy po, më jo veç për letra, s'më intereson. Ja, Do me thonë s'të intereson për letra, vetëm me gjithë... Nuk e kry pa që të 165, jo me knashë, si më qato, se më vjedhshin. Po. Ruje për i parë vjedh shefi. Laj vrashën lesh ishtë ishin. Që më të kallzu? E cili shkun për shembull mashkulli ideal për ty? Unë me... kisha pas që me qenë si unë, frer, tip, jo bukuria. Bukuri se kështu se shumica bashkë kanë bukuri, janë glup. Ki pa, se ki femër shumë të bukur, tepër e bukur, po shpresë në tru është. Po. Si, si jep zoti krejt. Bukuria është, kur e ki bukurinë prej shpirtit natyrale. Qashtu. A ka ti me pas mene madhe se kom kry shkollë të e ki kry për veti. Po. Të nëse e respekton dikon, jo s'ma boni me dita. Të ki tregu vetën, të ki respektu vetë vetën. Kja e ma veti kom kry fakultet, s'ba nga sa peq. Qa fakultet sodit? A mendon që fakultetit bën njeri? Që fakultet që din ti, se ajo, më nëna jote që ka kry shkollën mesa, po fillorën. A dini më më kallzu? Po. Për pa ka qenë shumë vështirë me kry shkollë. E tash? Se tash është e thënë në telefon baba vetë, jam qika filonit, jam heroit, ose komandantit, a ta e votëm, pse që ka marra mushi, ose që ka marra i ta iri, diku do të një televizor, po thoj kom kry po. Rumani. S'po din serbisht, e që ka kry Rumani, po që budalës me kallzu. Po. Nëse ka ma Beograd, s'e din serbisht, e qysh? Ai s'kallzon ti mu. Ose kom një që ka kry fakultetin në Shqipni, 98 dhe më ka thonë, dikur s'është me rasi, qysh kohë t'luftës ke kry shkollë, dhe atje jo ku flaka, edhe Maqedoni jo ku flakë. Qysh ke kry? Po. E, e do, duhet një me mendu shumë. S'duhet me këshy veshë nu, po për të une, me... E ki po ka e zbjerna që tha, po, po ma ndi e she. E kupton. E kupton. Se ato truni varet qysh funksionon. Normalisht.